Data sot në shënon 14 shtator, kur kemi parasysh që periudha e mësimit plotësues ka nisur në datën 1 shtator. Çfarë mund të themi? Ju keni qenë një ndër zërat kritik në fakt që në nisje të këtij procesi. Ju janë përforcuar bindjet apo jeni tërhequr disi dhe le të themi që ka pasur një lloj Jo, si gjithë për fat të keq dhe jashtë modestisë, prinshmëritë e mia u te kaluan. Fakti është që do thotë se edhe ju e dini fort mirë në rrethin shoqëror të fëmijëve të tu që ata filluan një herë me 20 fëmijë, pastaj me 13 dhe tani ja ka tandisur me 5 fëmijë, sepse nuk ka një interes. Sepse spari duhet të themi, përpara se të fillonte mësimi plotësues, ne do të kishim një program ku të ishin identifikuar të gjitha vështirësitë që kishte. Pra, po marrim një shembull kot, po themi që në kimi kapitulli i dytë, tremujori i tretë. Dhe kemi 1, 2, 3 tema. Dhe këto janë varësisht nga shkolla në shkollë, se nuk janë të gjitha njësoj. Dakor? Pra, sepse dikush ka pasur, unë dhe ju kemi pasur mundësi të japim fëmijëve një tabletë, ai tjetri nuk ka pasur fare mundësi. Ka vënë ti marrit e shoku. Kjo është e para. Nuk kemi pasur një program dhe nuk na i ka thënë kush. Që pastaj të kalojmë tek e dyta dhe tek e treta, e të tjerë, e të tjerë. Vetë mësuesi nuk mund ta rekuperoj këtë boshllik. Pra, duke pasur, ju thoni që është në varësi nga shkolla në shkollë, shpeshherë dhe nga klasa në klasë, lidhur me temat e caktuara. A nuk përmbyllet ky proces nga vetë mësuesi pa pasur një program? Po bëj kundërpyetjen. Jo, sepse nuk mund të ndodhi armëra si debati në rrjetet sociale që tani është për hapur, që një mësues e thoshte kundërvijej, domethënë indirekt, pastaj sigurisht unë u përballa direkt, ajo më tha që mësuesi ta improvizon. Dakord, zonjë, thash, atëherë bëri një propozim që të hiqen tekstet dhe ne fëmijët të dëgjojnë improvizimet e tua. Nuk improvizon mësuesi. Mësuesi duhet të ishte kërkuar nga drejtoria e shkollës dhe i thoshte zonjë, zotri, ku i keni hasur vështirësit me fëmijët tuaj, sepse siç është një klasë, nuk është një klasë tjetër. Siç është shkolla po themi Edit Durham, nuk është shkolla tjetër katër dëshmorët, apo shkolla Gjezmi Deli. Pra, se cila ka ato veçorit e veta. Specifikat e veta. Pastaj, me fëmijët me aftësi dhe nevojat e veçanta, si do të rikuperosht këtë program? Se s'mund t'i lënë më njën ata. Se gjithmonë i kemi lënë më njën. Dhe gjithmonë, jo se më takon, po duhet angrezërin për këtë kategori.